Tërmeti 26 nëndorit nuk shkaktoi vetëm humbje në jetëve njerëzore, dëme pafund materiale, por nuk kurseu dhe as objektet me vlera të papërsëritshme të qytetit të Durrësit. Kjo është Kalaja Bizantine. Pjesa rrethuese e quajtur C e mureve rrethuese të kësaj kala u dëmtuan së tepërmi nga tërmeti i 26 nëndorit, ndërkohë që pritet një ekspertizë më e thellë për të përcaktuar dëmet. Faza tjetër duke se do të jetë mbi vëmendjen që do t'i ushtrohet këtyre objekteve të dëmtuara nga tërmeti.